E di që asnjë fjalë nuk mund t'i qetësojë zemrat e tyre. Megjithatë, ndoshta fjalët që ata do thonë mund të shpëtojnë një tjetër Martin nga i njëjti fat. Zoti Cani, zonja Cani, ngushëllimet tona, jemi pranë jush dhe çfarë do mbështetje që ju kërkoni. E di dhe nuk dua që t'ju ngarkoj edhe më shumë me shumë pyetje sepse kuptoj që jeni të prekur edhe jeni të ngarkuar, nuk mund të perceptoni kthjellët mbi gjithçka ndodhur edhe të analizoni mbi hapat që do t'hidhni më pas. Megjithatë, ndjenjat tuaja janë dhe për këtë dua që të flasim sot në Top Channel, nëpërmjet ekranit, për të na treguar atë që ju ndjeni. Ju falenderoj për interesimin. Në radhë parë ndjem një dhimbje shumë të madhe, dhe më thonë një pukje zemre, dhe më thonë sikur zemra jonë nga Lutka Veni, na iku një engjëll nga mesi i familjes tonë, dhe më thonë, gjë më të rëndiqme, nuk ja dishëroj askujt, por kam një mesazh për gjithë prindrit, për gjithë njerëzit, që të bashkohen me dhimbjen tonë, sepse dhimbjen e kemi shumë të madhe dhe e pa përballueshme. Nuk përballohet, akoma na duket si ëndër, dhe ëndër e papesueshme. E rritëm e vjeç dhe akoma nuk na besohet çfarë kemi humbur. Fëmija i parë. Është djali joni i parë. Djali i parë, kemi edhe i tjetër 12 vjeç dhe kemi vujt shumë me fëmijët. Domethënë, nusja ime vetëm me edukimin e fëmijëve morë, nuk ka punu, sepse i kam përballuar vetë jetës me 12 orë punë, 16 orë punë. Jam kthyer nga emigracioni, 20 vjet emigracion që të realizoj ëndrrën time, na dheun tim, bëra gjithë këtë investim që fëmijët e mi të kenë shtëpi, kenë gjitha kushtet. Por ja që ëndra nuk mu realizua, mu prej mes, sidomos Martinit. Birit tim që shenjë. Martini kishte shumë ëndrat më dha. Ishte shumë mi dashë, shumë mi qeshë, shumë mi ëmbël, shumë mi mirë. Ku thaj që i djali në më. Martini thoshtë dhe bëmë futbolisti ma, dhe bëmë i famë shumë i mami. Buja bisesh do nalë me thoshtë, nuk më tas një fjalë të vetëna. Ishte pasi dhe shqetësimi, nuk më tas një qamë. Guxoj t'ju pyes nëse familja e vrasësit ka guxuar që t'ju kërkoj falje? Deri tani nuk kemi asnjë lloj informacioni dhe e dyta, ne nuk jemi që jemi njerëz që jemi hakmarrës ose njerëz që duam hakmarrje. Ne duam paqe, duam punim. Ne kishim mandrat tona tu në Shqipëri dhe duke parë Shqipërinë që po ndërtohet dhe pa asnjë lloj pasilloj perceptimi, nuk e di si ta them. Tani ne besojmë, shpresojmë që të largohemi nga këtu, në Amerikë, ku shkojmë. Vllai jon është na ka bërë dokumentat bashkim familjar dhe presim me padyri përgjigje. Dhe më thonë, ëndra jon në dheun tonë u shua. Nuk e di, nuk kemi fjalë më thonë tjetër. Nuk ka kuptim qëndrimi më në Shqipëri pa Martinin. Është diçka çdo gjë që më duket mu pres. Vi nga dalë në gjes, iku Martinin në shkollë, sot u qosha jemë, foqa jemë. Ashtë Martini këtu. Nuk e di, dhomën bosh, gjitha bosh. Nuk e di, bosh. Një hapsirë madhe në këndon e gjallë. A i prisi ju një hap, falje, nga ana e familjes tjetër? Ne, kjo, ta them me pak fjalë. Mos i ndodh thajs njeriu. Nuk besoj që çdo prind ta ketë fëmin vet kriminal. Nuk jam as duhet jap mesazh njerëzit se s'ka njeri në botë që do ta bëjnë fëmin e vet kriminal. Edhe kriminali më i madh në botë nuk e dëshiron ato që fëmin e vet ta ketë kriminal. Unë jam i qartë për këtë punë. Nuk e di. Ju falenderoj vërtet shumë. Besoj e keni parë edhe protestën organizuar. Nuk kishim forcë ku me dalë, sepse këtu besoj që edhe gjithë Shqipëria ka qenë kishë shtëpia ime dhe i falenderoj gjithë njerëzit që na mundohen që na e lehtësojnë sa më pak dhimbjen, nuk e di.
Nuk e di çfarë them. Prapë falenderoj përsëri gjithë popullin shqiptar, gjithë njerëzit që na bashkohen ne. Ju falenderojmë ne shumë që mund të ndanit këtë mesazh të fortë në fakt për Top Channel. Faleminderit. Faleminderit.